Donald Trump u shfaq me një fash mbi veshin e tij në Konventën Kombëtare të Republikanëve pasi u bë zyrtarisht kandidat për president. Vetëm 2 ditë pas tentativës për vrasjen, pasuria Donald Trump u rrit me më shumë se 1 miliard dollar, njoftoi Forbes. Trump ka një pasuri neto prej 6.6 miliard dollarësh që e rendit atë në mesin e 500 njerëzve më të pasur në botë sipas vlerësimeve të fundit të Forbes. Pasuria e tij neto është rritur në më shumë se 8 miliard dollar nga rreth 4.1 miliard dollar kur Trump Media doli në publik me 26 mars dhe çmimi i aksioneve të kompanisë arriti në 79.38 milion dollar. Vlera e vlerësuar e Trump Media ishte midis 40 dhe 90 milion dollar. Trump u qëllua teksa i po fliste në një tubim në Pensilvani me 13 korrik, një person në audiencë u vra dhe dy të tjerë u plagosën. Crooks, 20 vjeç, u qëllua dhe u vra nga shërbimi sekret, por motivi i atentatit të dështuar ndaj presidentit mbetet i paqartë. Shërbimi sekret njoftoi se policia lokale ishte brenda ndërtesës, ndërsa Crooks ishte në çatin e saj duke shënjestruar ish presidentin Trump nga rreth 130 metra largësi. CNBC News raportoi se 3 snajperistët dhe policisë lokale ishin brenda ndërtesës dhe se e kishin parë Crooksin duke u ngjitur në çati. Presidenti amerikan Joe Biden urdhëroi një rishikim të pavarur të mënyrës se si personi armatosur ka arritur deri aty, ndërsa shërbimi sekret do të përballet gjithashtu me hetime nga Kongresi amerikan.